Zyrtarët Amerikanë thonë se nisma e tre deteve është jo vetëm një vizion strategjik për bashkëpunimin e Evropë, por edhe urgjente në kushtet kur vëndet e Evropës lindore dhe jugore përballen me sfida nga ndikimi ekonomik rus dhe kinez. Nga ana tjetër, ata e shohin atë si një mjet që do t'i lejonte Shtetet e Bashkuara të forconin lidhjet me këtë rajon nga pikpamja e tregtisë, energjisë dhe ajo gjeopolitike, duke shërbyer njëkohësisht si kundërpesh ndaj Kinës dhe Rusisë. Vendet pjesëmarrëse deri tani janë Austria, Bullgaria, Kroacia, Republika Çeke, Estonia, Hungaria, Letonia, Lituania, Polonia, Rumania, Slovakia dhe Slovenia. Ballkani Perëndimor nuk është pjesë e nismës. Presidenti i Shqipërisë Ilir Meta ishte i ftuar në forum. Besoj se është pozitive që kjo nismë e rëndësishme që lidhë këto tre rajone mjaftë të rëndësishme, Adriatikun, Baltikun dhe detin e zi të eci për para, për arsye sepse ndimon për zhvillimin dhe modernizimin e një hapsire të tillë, por i kosisht edhe ndimon për forcimin e lidhjes transatlantike, duke patur konsiderat edhe mbështetjen që Shtetet Bashkuara i kanë dhënë që nga themelimi dhe në vimësi kësaj nisme. Kjo sigurisht që ndimon për zhvillim, modernizimin e infrastrukturës dhe për të ulur varësinë në mënyrë të veçantë të ekonomive të këtyre vendeve dhe të energjisë nga Rusia apo faktor të tretë. Të drejtim, mësoj se Shqipëria ka interesin e saj që të zhvillojmë një vizion edhe për te kufive formal të nismës së 12 vendeve aktuale, pasi ne jemi pjesë e rajonit të Adriatikut, po të mos harrojmë që Shqipëria është dhe një port hyrëse për korridorin 8 që shkon drejt detit të zi. Nisma e tre deteve është ende në fazën e saj fillestare. Në forum, ish zyrtarë amerikanë shpjeguan përfitimet nga një nismë e tillë, ndërsa diskutimet e tjera u mbajtën pa praninë e gazetarëve. Për Zërin e Amerikës, Ilir Ikonomi, Washington.